Dhe për të analizuar edhe më shumë këtë ndeshje, do të kemi futbolistin e Kuksit, Mario Beshiraj. Mario, fillimisht shumë urime, një kualifikim në fakt që në këtë moment që ndodhet Kuksi i jep zemër shumë skuadrës edhe për ecurinë në vazhdimësi të këtij sezoni. E prisni diçka të tillë? Shumë faleminderit për ftesën një herë. Në fakt, them drejtën, kemi kohë që presim një rezultat pozitiv dhe na vjen mjaft mirë që ky rezultat pozitiv na erdhi në ndeshjen me Partizanin dhe një kualifikim mjaft i rëndësishëm në gjysmën finale. Kështu që ishte e pritshme dhe shpresoj që ta kemi thyer atë të keqen. Vazhdojmë të ecim përpara. Ky është dhe ndeshja e tretë përballë Partizanit në harkun e një muaj. Çfarë ndryshoi tek skuadra e Kuksit që arriti që të fitonte më në fund përballë rivalëve të kuq? Atëherë Shorti na përballi në kupë me Partizanin, por qelloi që ndeshja ishte edhe ndeshja e kampionatit. Kështu që patëm kohë ta njihnim mirë, ta studionim mirë kundërshtarin dhe pse jo të bënim edhe surprizën. Dhe ja dolët më së miri, jeni mes katër skuadrave më të mira në Kupën e Shqipërisë. Megjithatë, nëse do të kthehemi në anën tjetër në kampionatin, situata mbetet pak e vështirë. Si duket atmosfera brenda ekipit? A ka presion tek djemt? Të them drejtën, presioni është, pavarësisht se trajneri është munduar që ta mbajë presionin për vete, të paktën presionin që ka ardhur nga humbjet në vazhdimësi që kanë ardhur. Por Kuksi është në pozitë vështirë, është e fundit në tabelën e klasifikimit. Mendoj dhe besoj që vetëm një mrekulli mund të na shpëtoj, por ne do të tentojmë mrekullin. Ju do të tentoni mrekullin, megjithatë a beson skuadra se kjo mund të arrihet, duke qenë se ka mbetur dhe pak ndeshje? Atëherë kanë mbetur në bazë llogarive të mia kanë mbetur 10 ndeshje, të janë 30 pikë në lojë, matematika na lejon. Kështu që do t'i marrim ndeshjet një nga një dhe pse jo, ta tentojmë deri në fund, sepse i kemi forcat, e kemi fuqinë, djemt janë, stafi është, besimi është gjithashtu dhe mbetet për t'u parë. Cilësia nuk mungon në fakt tek skuadra e Kuksit, është një ekip i ndërtuar me djemë të rinj. Çfarë e diferencon Kuksin, çfarë mund ta diferencojë nga rivalët direkt që sheh përmbjetes? Atëherë, të them të drejtën, Kuksi që kur filloi faza përgatitore, u ndërtu me djemë të rinj, me djemë që kanë dëshirë, me djemë që duan të tregojnë veten, me disa nga djemë që luajnë për herë të parë në Super League. Por siç dihet, sporti nuk ose më saktë futbolli nuk mund të luhet dot pa dëshirë dhe pa grind. Dhe përveç cilësive që ju e theksuat, mendoj që ajo që na favorizon më shumë është edhe nervi apo grinta që çunat kanë. Çfarë duhet më shumë kësaj skuadre për të ringritur, themi? Të them drejtën, na duhen shumë gjëra, sepse çalojmë në disa situata, në disa momente, por nëse do analizosh shumicën e ndeshjeve, kemi gabuar, kemi bërë, domethënë gabime të vogla, jemi ndëshkuar për gabime të vogla ose më saktë për gabime individuale. Nuk është se Kuksi është dominuar nga ekipet, qoftë ato edhe ekipet që janë në katërshen e parë të klasifikimit. Kështu që do shikohet në vazhdimësi. Kë shifni ju si rival direkt, duke qenë se dhe diferenca me skuadrat, qoftë ato që synojnë top 4-shën, është shumë e vogël me ato që synojnë mbietesën, ëh? Domethënë është çdo gjë e mundur në futbollin shqiptar. Shumë e vërtet, ky kampionat është i paparashikueshëm. Rival tani nuk mund të them një rival konkret, por un po edhe çunat shohim vetëm pikat, diferencat e pikave, sa larg jemi. Jemi plus 11 nga Laçi besoj dhe plus 8 plus 7 pikë nga Teuta. Kemi një ndeshje vendimtare me Laçin tani, shpresoj që ta ngushtojmë diferencën dhe pastaj në fazë 4 të shikojmë, bëjmë më mirë. Dhe më qenë se jemi edhe tek rivalet direkt në kampionat, rikthehemi edhe një herë tek Kupa e Shqipërisë. Janë përcaktuar deri më tani 3 nga 4 skuadra që do të shkojnë në gjysmëfinalet të Kupës së Shqipërisë. A keni ju një rival të preferuar, të themi? Atëherë,
Nëse unë do isha tek vazot, do zgjidhja Tiranën. Do zgjidhja Tiranën për në gjysmë finale. Do zgjidhja Tiranën me siguri dhe shpresoj shumë që të na bi në short Tirana. Duhet ta përmendim në fakt që je Akademia e Tiranës, pra jeni rritur tek skuadra Bardhe Blu me moshat. Është kjo preferenca jote ndonjë Po, në fakt, në një mesazh i vjetër për skuadrën Bardhe Blu? Në fakt, them të drejtën, unë jam rritur tek Akademia e Tiranës, kam qenë dhe pjesë e ekipit parë, kur dy herë kam dalë kampion Shqipërie, e njoh mirë si ambient, e njoh mirë si ekip, po kalon një periudhë vështirë Tirana, po ashtu si edhe ne, por ego ime personale është ta mund ekipin e kryeqytetit, duke parë që edhe në kampionat më ecën pak me këto ekipet e kryeqytetit, shpresoj të t'i shënoj. Në fund sezonit, Marion, do ta rishohim te Kuksi apo mbetet për t'u parë? Mbetet për t'u parë, sepse kemi si objektiv të ndihmoj Kuksin që të qëndrojë në kategori, kjo është e para. Dhe pastaj përsa i përket pjesës personale, mbetet për t'u parë, le të shohim, ta mbyllim një me sukses këtë sezon, pastaj shohim e bëjmë. Po sa i përket drejtuesve të klubit, a ju kanë dhënë ata mesazhe në këtë pas të sezonit që jeni, a ju flasin shpesh? Atëherë, qëllitërisht, duke ditur se si janë drejtuesit në për ekipet e futbolit në Shqipëri, që largohen disi, le të themi, kur ekipi pëson humbje ose kur është në fund tabelës, tek ne ka ndodhur e kundërta, dhe më thënë, ekipi, drejtuesit kanë qëndruar shumë afër futbolistëve, kanë përmbushur çdo kush që ne kemi pasur, çdo problem që ne kemi pasur, kanë qëndruar afër. Dhe besoj që frytet do shikohen, si që shikohen ndeshje me Partizanin, do shikohen edhe ndeshje në vazhdim. Besimi është, kjo është e rëndësishme për të shkuar më pas drejt objektivit, synimit që Kuksi ka këtë sezon, bjetesën dhe pse jo, sa më largë edhe në Kupën e Shqipërisë, apo jo? Shpresojmë, sepse, si që thashë edhe më parë, do të ishte një mrekulli, në qofse do arrim objektivin e mbijetesës, por në qofse do tentojmë pse jo dhe një fitim Kupës Shqipërisë. Pyetja fundit, a do të luftoj Kuksi për të dy afrohet njësoj? Sigurisht që po, pa frikë, me shumë besim dhe me siguri do e shikoni Kuksin shumë lartë. Po e marim këtë si një premtim, edhe pse jo në fakt, në fund sezonit, pres me lajmet mira, për t'i konkretizuar. Shpresoj, shumë faleminderit. Marion, të falenderoj shumë që ishe pjesa e dy sportit sot, shumë sukses në vazhdimësi, edhe vetëm lajme pozitive. Faleminderit.